Televizia zvetvendosje me zyrtarin e listës sërbe Slavko Simic zbulon një bashkëbisedim në disa çështje, por kryetem mbetet i dyshuari për krime, Milan Radojčić, i cili është në listën e zezë të Amerikës. Gazeta Nacionale në videon e publikuar të martën pasdite sjell një bisedë që shpërfaq mlefin e Radojčić me partitë politike shqiptare. Prvo PDK je struktura koja je meni nanela najviše štete u životu. Teksa Simić i përmend kusarit se ka folur me Radojčićin 5 herë, kjo e fundit hesht. Ono pre što sam ti rekao, ti se 5 puta čula sam. Ndërsa në paraqitje publike në media, një ditë më parë kusari tha se garanton që me Radojčićin ka biseduar vetëm një herë dhe atë 2 apo 3 minuta në interfon nga telefoni i Simićit. Mëtej Simić dëgjohet duke i lexuar disa mesazhe tjera mimoza kusarit, të cilat po i vinin nga Radojčić. Zbog čega su ga stavili? Pa ja te pitam tebe. Oni su valjda zbog Albin Kurtija. Ja ti kažem, znači ne da bi tebi slomio glavu, nego bi premijeru svima redom, čoveč. Znači, da sam to rekao. Drugo. Për këtë përgjim është pyetur sot edhe ambasadori amerikan në Kosovë, Jeff Hovenier. I fundit është përgjigjur shkurt për pjesën ku përfshihet edhe Milan Radojčić. Nuk mund të flas shumë për këtë. Liderët politik dhe parlament kanë komunikim me të gjitha palët, por Radojčići ju e dini se është në listë zezë të SBA-s. Because he has been designated by the United States Treasury and we have a public. RTK ka provuar gjatë gjithë ditës të marrë një qëndrim të kusari Lilës mbi përgjimet e publikuara të martën, por ajo ka qenë paqasshme. Ndërkohë Lëvizja Vetvendosi është kundër përgjigjur me publikimin e një videoje. 10 vjet që kanë me procedura të shpejtuara duke vënë dy leximë brenda ditës, PDK, LDK, AAK dhe AKR. Ndër të tjera, Vetvendosi kritikon partitë opozitare për amnistimin e kriminelëve serb me 91 vota në kuvendin e Kosovës, 10 vite më parë.